Me që janë të ardhura, do doja të prekja dhe pyetjen mbi nivelin e realizimit të ardhurave dhe pritshmëritë që kemi për realizimin e ardhurave. Në fakt, për periudhën 8 mujore, pra janar-gusht, ne kemi pasur një rritje të ardhurave në nivelin 18.9%. Ndërkohë që për pjesën e mbetur të vitit, pra për periudhën 4 mujore, në krahasim me vitin e kaluar, po, për periudhën 4 mujore, ne kemi një rritje të parashikuar në bazë të planit prej 8.5%. Pra sigurisht që ne faktorizojmë nga dalësimin ekonomik në 4 vitet, në 4 muaj të ardhshëm, po dhe kjo është arsye pse rritja e parashikuar është më pak se gjysma e rritjes së pjesës së parë të vitit e cila tashmë ka kaluar. Për sa i përket efektit të atyre masave që ne kemi ndërmarrë deri tani, unë dua të theksoj se ky aktivitet i shtuar ekonomik është pasojë e politikave që ne kemi ndërmarrë deri tani, qoftë për nxitjen e biznesit, qoftë për nxitjen e konsumit dhe të kërkesës. Nga ana tjetër, juve pyetët për paketën e re. Neve jemi duke hartuar një paketë të re, e cila do të shpallet për pak ditë. Në fakt, kushtet në cilat ne hartuam paketën e parë, ishin kushtet të ndryshme nga ato që gjendemi sot. Ne paketën e parë e hartuam në fund të muajit mars, në muajin mars, dhe në atë moment kishte një pasiguri të lartë për sa i përket zgjatjes së krizës. Kishte shpresa sigurisht që lufta dhe agresioni rus ndaj Ukrainës do të përfundonte dhe ne morëm disa masa të cilat ishin ad hoc dhe të cilat në linjë me parashikimet tona, por jo vetëm tona, dhe në linjë me parashikimet e Bankës Shqipërisë apo të institucioneve ndërkombëtare, parashikonin një përmirësim të kurbës së inflacionit, duke filluar nga 6 mujori i dytë i vitit. Kjo nuk është materializuar dhe kjo është arsye pse ne jemi duke venduar më gjatë për të marrë disa masa të cilat do të kenë ndikim në afatmesëm dhe sigurisht këto masa do të drejtohen atyre kategorive të cilat janë më në nevojë. Tash për punë ditësh ne do të anoncojmë këto masa dhe nuk do të ketë pikpyetje mbi to. E rëndësishme është që ne kemi krijuar hapësirë të mjaftueshme në buxhet në mënyrë që t'i akomodojmë këto masa. Nga ana tjetër, janë anoncuar ato masat që lidhet, të cilat lidhen me bujqësin, pra 500 milion lekë shtesë në mbështetjen e naftës për fermerët, e cila po fillon të disbursohet, 500 milion lekë për mbjelljen e grurit, i cili do të ndikojë në ofertën e grurit për vitin e ardhshëm, dhe gjithashtu 200 milion lekë për të subvencionuar naftën për peshkimin. Nga ana tjetër, kemi vendosur që të zgjasim mbështetjen për transportin, e cila dhe kjo masë është anoncuar më parë, me qëllim që çmimi i biletës të mos rritet. Sa i takon rishikimit të buxhetit, për sa i përket atyre elementëve që nuk janë të detajuara në relacion, pjesa më e madhe e buxhetit në fakt ka shkuar për informatizim, ka shkuar për action, i cili ka pasur nevoja emergjente. Gana tjetër, sa i takon të ardhurave si pas zërave me planin e rishikuar, po dhe me realizimin faktik të nëntë mujorit, ne kemi një realizim, si që thash, të nivel të 7 mujorit, kemi një realizim të gjithë të ardhurave, për jashtu, të gjithë të ardhurave në të gjitha zërë në tyre. Muajt të ndryshëm mund të kenë luhatje, por në nivel 8 mujor, neve kemi pasur një realizim të gjitha zërave të ardhurave. Kjo është dhe arsyeja që ne kemi rishikuar zërat të ardhurave si pas planet që ju keni për para. Përsa i përket mbështetje sociale e shpjegova, sa i takon bujqësisë gjithashtu e shpjegova, ne, parashikimet që ne kemi për inflacionin, thash aktualisht inflacioni është në nivelin mesatar 5.9%, është e rëndësishme që si që thash masat që ne kemi ndërmarë kanë bërë që kanë amortizuar disi
rritjen e inflacionit, pra nëse nuk do të kishim marrë këto masa, do të kishim pasur një rritje më të lartë të inflacionit, njësoj si gjithë vendet e rajonit apo gjithë vendet e BE-s. Kostot e prodhimit sigurisht që do të ndikohen nga inflacioni, 60% e inflacionit tonë është inflacion i importuar, pra kostot e prodhimit do të ndikohen nga curia rritjeve në konjunkturë, curia e çmimeve në konjunkturat ndërkombëtare në pjesën më të madhe, ndërkohë që për atë 40% të inflacionit që prodhohet në vend, ne do të marrim masat e nevojshme me qëllim që të kemi sa më pak presione mbi rritjen e çmimeve dhe rritjen e kostove të prodhimit për periudhën e mbetur të vitit. Faleminderit. Nuk kuptova një dy gjëra në përgjigje. E para, sa ishte deficiti në fund korrikut? Është suficit 15 miliard lek. 15.3 miliard lek. Dhe siç e shpjegova, në këtë periudhë të vitit dhe nisur nga mbi realizimi të ardhurave, është normale që të kemi suficit, ndërkohë që me rritjen e realizimit të shpenzimeve, kjo figurë do të ndryshojë. Po si do të rriten shpenzimet, se kuptoj? Realizohen shpenzimet. E kuptova, ministre, shqetësimi që kam unë është që për gusht shtator, tetor, nëntor dhe dhjetor, ju do të realizoni, thoni, gjithë deficitin. Apo? Do të realizoni gjithë deficitin për 5 muajt e tjerë. Të vitit. Suficit plus deficitin. Apo? Po. Dhe 60 miliard lek do të shpenzoni në këtë periudhë. Po. Okej, e kuptova. Ajo që nuk kuptova tjetër, kishte të bënte me të ardhurat që keni planifikuar. Shtesë. Nuk e kuptova. Ku e mbështesni këtë 30 miliardë? Atëherë edhe një herë shpjegova që të ardhurat deri në muajin gusht kanë pasur një rritje prej 18.9%. Ndërkohë që për pjesën e mbetur të vitit, ne parashikojmë një rritje prej 8.5% në krahasim me një vit më parë. Duke faktorizuar të gjithë elementët që unë sa po thash, pra e curinë e aktivitetit ekonomik, çmimet e rritura, ne mendojmë që këto të ardhura janë të realizueshme. Ne kemi më shumë se përgjysmuar rritjen e cila ka ndodhur realisht në periudhën janar-gusht. Pra nga 18.9, ne kemi ullur parashikimin në një rritje prej 8.9%. Po, 53.4 miliard lek plus janë 18.9% dherë në fund të gushtet. Jo, 30 miliard që ka faktorizuar dhe rritjen që ka ndodhur dherë në korrik. Pra, është 30 miliard në bjakti normativ të muajt mars. Tani të kjo paketa e re e mbështetje sociale. Qëfar do jetë konkretisht kjo? Ende duke punuar dhe da shpallim në ditët në vijim. Një gjë, ky është kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Pa diskutim që ju keni komunikim të drejtë për drejtë me popullin, po deputetët nuk mund ta marrin vesh nga televizioni. Kaq. Me që jemi në Komision të Ekonomisë, jo për gjë tjetër. Unë e thash, do të jetë një mbështetje e cila synon të jetë më afatgjat se ajo më parshme dhe e cila do të targetoj ato kategoritë të cilat janë më në nevojë. Kjo është